Gjithashtu, është përfaqësues në grupin opozitës Zoti Fatmir Mediu, si kryetari i Partisë Republikane, është Zoti Petrit Vasili si përfaqësues i LSI-s, ose Partisë Liris, gjithashtu është Zoti Shpëtimi Drizi, kryetari i PD-s. Pra, po të shikojmë përbërjen nga opozita, të gjitha palët, po e themi kështu po që në këtë mënyrë palët, janë të përfaqësuara. Dhe platforma ku të bashkohen është një platformë me katër propozime që ka bërë Partia Demokratike, por që sigurisht të hapur dhe për propozime për ta përmirësuar. Dhe vetëm mënyrë që ne të bashkohemi në aksion opozitar është që të shkojnë në komisionin e reformës zgjedhore dhe të japin opinionin e tyre. Por në vend që të shkojnë në komision në ta ditën e caktuar, zgjedhin të kundërtën që të bllokojnë punimet e këtij komisioni. Atëherë më thoni ju, çfarë duhet bërë në këtë rast? A kanë të drejtë, a s'kanë të drejtë? Ky aksion opozitar që kanë ndjekur, apo kjo mënyrë që kanë ndjekur, po themi fortoria bashkë me aksionistët gjatë këtyre 3-4 muajve, qoftë ata mendojnë që kanë të drejtë në tyre, produkti ka qenë negativ për opozitën. Dhe kush është produkti negativ? Një për tyre është aprovimi apo miratimi në parlament nga ana Partisë Socialiste në mënyrë njëanshme i ligjit për komisionet hetimore, i cili u firmos edhe nga presidenti, i cili është shumë herë më i keq se ai çka qen. E dyta, ajo që ka qenë më katastrofale për shqiptarët në përgjithësi, ka qenë miratimi i buxhetit të shtetit për vitin 2024 në 4 minuta. Sepse u zgjodhën të bëhej flakë tynë dhe të përmbysheshin karrige në parlament, në vend që të debatohej për hallet e qytetarëve shqiptar, problematikat e qytetarëve shqiptar, si do shpenzohej ky buxhet nga 18 deri tani diku ke 7 miliard euro, për të deleguar problemet e qytetarëve shqiptar, por u zgjodhën kundërta, u bën një aksion politik që nuk delegon problematikat e qytetarëve shqiptar. Dhe këtu është pika në ku mund bashkohemi apo të ndahemi. Ne ndahemi sepse Partia Demokratike ka vendosur që të jetë bashkë me qytetarët shqiptarë dhe delegojë problemet që ata kanë. Dhe njëra prej tyre është çështja e reformës zgjedhore. Qofse kolegët dhe ata deputetë që kanë dalë nga lista e Partisë Demokratike 2021, për një arsye apo për një tjetër, kanë vendosur të marrë një rrugë tjetër apo të ndiejnë një aksion tjetër opozitar, le të shkojnë komision, japin opsionet e tyre të debatohet, para ma të jepet qytetarëve shqiptarë një reform dhe një platform dhe një ligj në me qëllim që vizia 2025-ës të kemë mundësi që të shprehin vullnetin e qytetarëve shqiptarë për të përfaqësuar në parlament. Pra, kjo është rruga e bashkimit në një aksion opozitar për bashkët që ka produkt në të mirë të qytetarëve shqiptarë. Aksion opozitar në dëm të qytetarëve shqiptarë, këtu ndahet Partia Demokratike me këndo tjetër.